Falenderojmë Allahun Gjeleshanuhu, kryusi e gjithësisë. Salavat e selamet, përshëndetit e dërgojë Muhammedit a.s. të dashurit Allahun dhe të dashurit tonë, familjes e ti shokëve ti dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën, sunetin, hapat e ti deri në ditën e fundit. Të ndërum gjemat, të ndërum vëzër, për vazhdojmë me temën që jemi të folim të hytbe, rrëth ndjenjes që duhet nasi si musliman vazhdimisht me e pasë, që Allahu Gjeleshanuhu është me neve kudo që t'jemë, ashtu edhe që që ka përshru, wa hua ma'akum ejne me kuntum, ajo është me juve kudo që t'jemi. E kur pejgamberi tani sa omi jatë Gjibrili që e pyti për qka është imani, ja tregoj kushtet e imanit, me besu Allahu, me besu me laqët, me besu pejgamber, me besu lirat, të rrenë kushtet e imanit, gjasht kushtet. Tha islami qka është? Kushtet e islamit, shartet e islamit, dëshmija, shahadeti, namazi, Ramazani, haqi, zeqati, këto e kushtet e islamit. Mirë po kërë pyetë, qka është ihsani me këto, qka është mirësia vërtet, qka është me kanë musliman me planë lakmi. Për shkak se imani është çështje e mbrëmshme, besimi ka të bëjë me zemrën. Ato asnjëri prej neve nuk mund me gjyku. Po islami është çështja e gjymtyrëve. Edhe punët që i bëjmë na me gjymtyrë, shpeshherë mund me kanë më shumë nga një herë dalin që janë veç si lloj ushtrime fizike se sa që japin frytë që duhet mi dhonë. Sikur që e shohim te namazi, ose te Ramazani, atje vetëm agjerim me duru uni dhe eti. Mirë po ihsani i përmbledh të dyja. Edhe ato të mbrëmshme, edhe këto të jashme. Për këtë arsye, pejgamberi sa më tha, ihsan, mirësia e vërtet, është me adhuru Allahun sikur që është, edhe pse ti nuk e sheh ato, ai që sheh ty. Se Allahu në këtë dynje, na ka pru çdo njërin prej neve, ashtu sikur se e ka përshu në surën El-Mulk. Li jebluhekum ejjukum ahsanu amela. Më jësë pru në cili për juve, ka veprat mira, ka punt mira, i bën veprat të manë që duhet me mirësi. Me nga së provu. A jem të posë frigën e Zotit, edhe po e ndim që Allahu Gjeleshanuhu është me neve, qoftë edhe në një badet, në adhurime, jo vetëm të më largimi për i gjyrave, nga që duhet me posë, zëtë mund në djeni që Allah është nga po, dhe zgudzojnë me në shumë vetër, pa marë parasysha në shojnë një asta jo, pa marë parasysha ka kamera jo, po edhe në qashtin e adhurim. Namazin për shembull, na alhamdulillah falem. Namaz qaj namaz, sa po na bën neve me ndru personalitetin të. E shumë që sa falesh, dikush që një vjetë, dikush që të mujtë, dikush që me vite, dikush me vjetra vite, dikush më shëllat plesht me dekada, 5-6 vjetë falet. Mirë po, kërë të e këshysh vepra, e shesh që kënë ndjenja që Allahu është me neve kudo që kemë, namaz nuk e kemë rritë. Na kërë falim namaz, i gjonë dy njerëz, njani falet nga tjetët, njani është i përkushtum namaz, e ndinë namazin, mundohet me ndi knasien, që që ka ndi pejgamberi e sonë, pejgamberi e sonë ka thonë knasia e namaz është, në lidhje me kryusin, ato e gjojë qëtësin e shpirtit, ato knashtë, se e përjetën që ka dalë para ati që e dënë, para ati që jebë vazhdimisht mira, para ati që e falë, para ati që jam në morë. Ku mos me ndikë në si? Ama tjetëri, falët edhe këqyra e tjetëri, a e livriti gjisht në asë livriti, ku i që i durë, që shimojt i kam, a hini kësh në dera sini, a i që ka buni, këtë edhe në namazë dhe dënë kontrol me posë dësën që ndonë në gjallë. Fa namazë. Ku e ndjenja që Allah është të të poshë fa namazë jetë të bu? Pejgamberi sa më po thëtë, fale namazin, jo shkele shkëtë. Fale namazin, si kur me konë namaz i fundit, namaz lanë të mërës, qaj namazën të këtë delë për i kësoj dynja, që shë fale atë namaz? Aji ishë për qëndrum, a mundohë shë e konë maksimum me a dhonë hakun namazit me ndi që Allah është të po që shqete e falat namaz.
Shëta Allahu në fëtë në Kur'an, surën e lënau, fe wajlun lil musallin, mjerë për ata që falen, mjerë për ata që falen, që në namaz, jo që falen, jo me ndërpejt dhe këtu, jo, jo, vazhdo në jetin, ata që në namaz, janë që për qëndru, zdinë që janë të gërë, falin namazin për cjo e faqë, e dhe fëtë, unë e falen, që sa vjetë, unë e falen, qka namazit ka ndru ty edhe mu, nëse e ndinë që Allah është të pa, që që jetë e kry qatë namazë, nuk e bënë që kërë shkëmë. Këtë arsye shambullë që Ahmed Granveti për e kam dëgju që në idiotin në nëzënë, si tina për e falë namazin e natës, për e bënë hatë me kuronin më në natës, kër i ka arë, ka thonë këmë dëgju që ti për e falë namazin e natës, e më në natës për e bënë hatë me kuronin. 30 gjuza. Dhe të po, dhe të sonë të dhe logarit që në ki gjemat. Ta shmësu si pëthet në zonë, logarit që në ki gjemat mu. Ke ima, kër vjetë njësë më, që e ka dita e ka se ka gjemat më mërëpa. Kër vjetë njësë më, dhe të menë zini që zë e kërë, menë zini zëtë faqe, të ishë letu 600 faqe, më nëratës, ta menë zini zëtë faqe, kër e disha që i të këmë të i mërëpa. Dhe në vjenja që dikush është të të pa. Ta sanë të logarit që ekipi gambere se om, është të qyë në mazin që të e bërë. Vërat njësën, ta me nëzi një dovë, një kaptim, një surë, me nëzi e kryva. Në kërë e disha që është pejgambeja sonë, masë. Ta sonë të përjetoje që Allah është të të qyë, shfarë në mazë jetë në. Që këndë gjenja që Allah hu me në qyë, ku dhe që jenë. Vërat njësën, ta vëllohi, asë e hamin s'ku mujtë me kry. Asë e hamin s'ku mujtë me qunë fëmë. Por që ta e Bubekri radiallahu anhu, kër o smupe, jam vejë sa më jetën e fundit, ditë të fundit jetës tina, kër i kanë thonë, me dalë imam vetë për jam vejë sa më, ta për jam vejë ashës, qikës vetë tuj, e Bubekri të vetë, ka thonë se një në gjemoti, që se një në gjemoti. Prej të vajë që e bënë kër lecën kërra, namazin që e falit me vajë, për kushtimin e madhë që e konë namaz, e ndin që Allah është të po, edhe qatë namaz që të bërë, edhe Ramazanin që shpeninon, që jemi në praktina, a për një nërën vishë me duru, sa ma shpejt me heqqafe, apo mënu është që me marë mësim për Ramazanit, edhe me dalë në dryshe, mësë me dalë e që jeton për Ramazanit. Po me dalë shumë më i mirë. E këta nuk e realizëm kur gjati, me qitë frite, asë sërë namazi, asë zëqati, asë haqi, që dëshuën haqi vetëm për kry, sy e faqe, edhe vjen qaj u i ki mëj që më jamonë. Sen se kanë dru haqi, kënë nuk e ka pas bindje që Allahu është e këqyrë dhe është ky ka me dhonë logari para Zotit ati badet që shë ka punu. Kjetra, nëse na e kemi bindin që Allah gjithë shonë hu, është me neve kudë që t'jem, nuk ka të bëjt pra që cekën vish me qashtin e harami, pa as me qashtin vish t'i badet, në adhërim kër jemi, në kryin e obligimeve, po edhe kër jemi zërë, ai që e ka bindin që Allah është vazhdimisht në to, edhe kur është në zër është malqit, edhe kur është në siklet, edhe kur është në hall. Për që ta Jakubi, a.s. baba Jusufit, masi që ja hupen djalin Jusufin, mas sa viteve mërzije, e humbit pomurit për i mërzijes, edhe kur i thëshin njerëzit, qëka e të bu, qëka e të kajtë, e këtë e pru njerëzit, u përqeshtin me të, onë këtë halën temë, këtë detin temë, jam të ja drejtu Allah, Zotit temë, ati jam të janë ku, jo juve. Ati që është me mund në gjdo moment, ati për janë kona. Me konë me Allah në gjëleshonë unë, Musa a.s. momentës të dështërësis, kur erë me Beni Israel, të deti, faraonë më rapa me ushtrinë, një kësë kishë kam shku. Va kalë, ashabu Musa, inna le mu dreku. Shokët e Musës që ishin me Musën, ata që ishin imanin zaif, imanin e dëpë. E pak puna jo, tha, në nëzënën. Ama aj që mësu vazhdimisht me konë me Allah, aj që mësu vazhdimisht me konë që Allah është me tërë, aj ndryshi për e tërë në të momentë. Edhe në momentë shumë kritike, tha Musa, kale kelle, inë në ma'i e Rabbi se jahdi. Ja, kurësës, aj që është me mu gjithë mënë, aj ka me mbohë, aj ka me mbohë qarë. A i kam në vërë dalje, edhe aqiri Allah të ditë. Rast tjetër që na duhet edhe me posë, që të mund bine që jemi me Allah të gjëshonë, punë të kërë i kryë. Punë të kërë i kryë.
Islami nuk e ndon që më kryt puna shkeleshme. Qfarë dhe që tjene? Ka thonë për nga mbeja son, Allahu dhëmë për i robit që kur të krymë punën, kur të krymë punën, me adhonë hakë, me përsosë, me kry që shduhet. Pa marë parasush, atë shëfë shëfë, janë më shëfë, atë shohë njerëzit, a nuk të shohë. Apo mund është mjë më shëfë, njerëzit asë për mund është. Ti e dinë që Allahu ka me të marë lëgari për që ato që e të e bu, më në është që me adhonë hakë më punës me kry në formën më të mirë. Edhe tjetra që ka na duhet me pasë e që këtë shpesh herë di më bëjë, a më kalëzu, së po mëjë me thonë, pa eduko, është kur na kemë një sukses, ose bëjmë një të mirë, ose diçka që dalonë pe tjerëve me një të veçanë, e këtu harojmë që duhet edhe këtu me pasë Allahun me viti. Edhe këtu duhet me di që Allah është të nga po. Musa a.s. kur shkoj për medjen atje, i pa vajzat e shuajbit, pejgamberi Allah, të prit atje, me u dhonë baktisuj. A më shimë skenju, pe njerëz dhe se kalablak i madhë mëslehi mu ngushtu mu përzi me njerëz atë vajzat e shuajbit, ishin skenju, rrishin dhe të largohen njerëzit. Pi vetë Musa shka puna ju, ta disa të largohen njerëzit, kur shkojnë ketë me afrohu, me u dhonë baktisuj. Edhe aju, aj pusja, aj bunore, ato ishin lumeni, ka pak të ronjë, pakon disa veta, s'kan njët me që. Edhe Musa afrohet, edhe veç vetë, e kapë, e largonë, në fuqishën. Edhe i dhanë ujë, ka në shkunë, para dy femrëve, që zakon e shpesh tri, dinë si rastë me i shkilë kufitë. E puni një të mirë që njerëzit është po habitin, soj furë, so, me këshur njerëzit, me i marë lakmi. Qa buni Musa? Fese ka lehume, thumë me të welle i dhe dhujnë. Masi ju dha uj, u largu shkaj në nëhi e hini u mshef dikun, ku se shohin njerët, jo me dalë mu reklamu, fe kale, rabbi, inni li me enzelte i leje min khejrin faqir, o zëtë këtë mirë që ma ke dhonti, fëqien, dhije, pozitën, pasunien, a këtë mirë që one kam që tjetë nuk e kam për kalë lakmi, one jam i varë, ti e që ma ke dhonti. Ti e, nuk jenë këto rezultat meritat mirë, pe ti e, edhe në këto rastet dhe të me pasë bine që Allah zë shumë nga sheh, edhe e këshyrë të mirën që nga i ka dhonë, qështë kërë përdojë. Isha Allah dhe nga përmën për ati dhe cilë vazhdimisht, pa marë pasur situatës gjendës momentit, e kemi bjenin që Allah është me neve, dhe Allah e tjerë njërës kemë në kanë, e kullu këmë i herë, e stafirullë, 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 e